Sa diskriminohen personat me aftësitë kufizume në Kosovë? Ha. Po se besa kjo është pyetje pak interesante, me të vërtetë ndoshta nuk ka trajtim të duhur për personat me aftësi të kufizuar. Ish duhet me pas një trajtim shumë më të lartë pak, edhe një kujdes shumë më të madh, por kjo duhet nga niveli institucional, nuk shkon këtu individual, por niveli institucional. Po mendoj që po. Mendoj që po. E çka duhet më bë? Më shumë. Po shteti duhet më bë ato rrugët, ka ecin me kon me pas më shumë. Edhe me pas shasje ma shumë në për objekte, në për në gjithë ato. Nuk e di me penzion që shë janë, po sigurisht e penzion me kumaj malë, se nuk mjaftan. Nuk ma i them për shpenzimet veta, shpenzimet mjekot e kështa. Shumë diskriminohen të nabë. Si do mos në infrastrukturë s'kanë halas, kërë që s'kanë, po. Normal janë diskriminum, ata duhet më punësu, po ma herët s'kam punu që i 10 vjetë e tash tasmujnë për më një herë mi kry këto punë. Normal është e, ata duhet më ndimu se popli ju në është gjithë përmirësi, po politika 20 vjeqare ka orë situatët e qëtu. S'kam qa me thonë, tepër, s'kemi ndjenja fare. Se që në ka mjaft njerëz me aftësi të kufizume. Për fat keq shoqënia jonë ende nuk po mundet më marr mënyrë të organizuar për me ndihmu ata. Mirë, po besoj që jemi në rrugë të mirë, sepse dhe ata janë pjesë e popullit tonë, kështu që desh dhe pa desh duhet me ndihmu më shumë ti ata, sepse ata kanë nevojë për ndihmën tonë.